doktorët e mbajnë sekret, por kjo recet me dy përbërës kuron çdo semundje. Shëndeti juaj i përgjithshëm varet nga zakonet tuaja, të ushqyerit dhe stili i jetës që keni. Shumë nutricionistë theksojnë se gjëja e parë që konsumojnë kur zgjohen në mëngjes është më rëndësishmja. Nuk ka dyshim se uji i ngrohtë me limon është njën nga zgjedhjet më të mira për të filluar ditën. Të pini ujë të ngrohtë të pasuruar me limon siguron një mori ushqyesish. Jo shumë njerëz e dinë që lëkura e limonit përmban më tepër vitamina dhe minerale se tuli i tij. Zierja e limonëve të paqëruar në ujë në vend që të shtrydhni vetëm lëngun e limonit do t'ju siguroj të gjithë ushqyesit që mund të merrni nga ky frut. Ja lista e gjatë e përfitimeve që mund të merrni. Funksion i përmirësuar i sistemit imunitar. Mbrojtje kundër të ftohtit. Më tepër energji. Tretje dhe metabolizëm i përmirësuar. Eliminim i toksinave të trupit. Balancë e pH të brendshme. Lëkur më e mirë. Frymarrje e freskët. Humbje e shëndetshme në peshë. Humor i përmirësuar. Parandalim i depresionit, hidratim i sistemit limfatik, shërim i shpejt, përgatitja e këtij ilaçi që përmirëson shëndetin është mjaft i thjesht. Përbërësit, 6 limon, ujë, mjalt, përgatitja, prisni për gjysmë 6 limonët. Derdhini 600 ml ujë në një tenxhere dhe shtoni limonët. Zjeni derisa të vlojnë dhe pastaj ulni nxehtësinë. Dhe lërini të zjenë për 3 minuta. Lërini përzirjen të ftohet për 10 deri në 15 minuta. Hiqni limonët nga uji. Derdheni ujin e nxehtë të limonëve në një filxhan çaji dhe ëmbëlsojeni me pak mjalt. Ruajni ujin e mbetur të limonit në një shishe gjami dhe përdoreni gjatë ditës. Përveç se do t'ju jap energji për fillimin e ditës, një filxhan nga kjo pije do t'ju mbaj të hidratuar, të shëndetshëm dhe të lumtur. Një bonus shtesë është se këtë pije mund ta ruani edhe në frigorifer dhe ta pini si çaj të ftohtë edhe të nesërmen. Një filxhan nga kjo pije do t'ju mbaj të hidratuar, të shëndetshëm dhe të lumtur. Një bonus shtesë është se këtë pije mund ta ruani edhe në frigorifer dhe ta pini si çaj të ftohtë edhe të nesërmen.